Komiteti Botëror I Paqes I ka akorduar titullin Ambasador I Paqes Botërore drejtorit të televizionit TV1 Channel Edmond Ndou, duke vlerësuar kontributin e tij në jetën publike. Ky komitet përfaqësohet nga 202 vende të botës dhe një vlerësim I tillë I është dhënë figurave të spikatura në shtete të ndryshme. Ndou ja dedikon këtë çmim bashkëpunëtorëve të tij, të cilët kanë qenë një mbështetje në këtë rrugtim, por njëkohësisht duke falendëruar edhe të gjithë ata që në këtë kohë të vështirë u përgjigjën misionit të ndërmarr nga televizioni TV1 Channel për të qenë jo vetëm një dritare informimi, por edhe solidariteti me familjet në nevojë. Në këto kohë të vështira të cilat po kalon vendi ynë, them të drejtën Stafi jonë ka bën një pun të jashtë zakonshme për sa I përket promovimit njerëzve nevoj, sidomos në kushtet e kufizimeve, në kushtet e pamundësisë lëvizjes, në kushtet e një varfërie të skashme të cilët ka vendi ynë, duke dhënë mesazhe sensibilizuese nga më ndryshmet për të gjendur pranë këtyre njerëzve nevoj. Kuptohet televizioni jonë, edhe me një program posaçëm kushtuar këtyre ditëve të kufizimeve ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm, ku dua të falenderoj edhe shqiptarët kudo që ndodhen në gjithë botën, të cilët në bashkëpunim me televizionin TV1 Channel janë gjendur pranë këtyre familjeve në nevojë, duke ndihmuar me ndihmë materiale dhe me vlera monetare aty ku është ku ka qenë mundësia dhe ku është fare mundur. Si nismëtar të projektit televizionit ton, një ndihmë të jashtëzakonshme Në fillimin e kësaj iniciative ka dhënë ish deputetja Grënçela, I cili ishte ai nismetar I dhërimit të 300 pakove me ushqime në qarkun e Shkodrës. Është një traditë e tij I cili tashmë ka kthyer edhe në sfid për sa I përket ndihmës familjeve në nevojë, aty ku është mundësia, sepse qarku kuptohet tash I madh dhe mundësitë nuk janë për të përballuar ndoshta gjithë familjet e qarkut. Për sa I përket titullit Tashme u bënë vitet të cilet ne marrim nisma të ndryshme dhe mirësie, të them të drejten, nuk me ngroat shumë, sa me ngro mundësia për të vazhduar këtë nisme dhe për të gjendër pranë gjithë njerëzve që kanë nevojë. Një falendrim të veçan kam për ambasadorin, presidentin e marrëdhënieve të shoqatës Shqipëri-Francë, me Celine e Francë, I cili u bën nismetari ose me propozoi për marrën e këti titulli. Ndou do të marrë çmimin në një ceremoni të veçantë, ka bërë me dije presidenti I shoqatës së miqësisë franko-shqiptare në Francë dhe Europë Tahir Shabani. Ai ka mbaruar studimet e larta në Fakultetin e Drejtësisë në vitet 2009-2012 për të vazhduar me studimet master shkencor në vitet 2013-2015, ndërsa në vitin 2018 ka përfunduar edhe shkollën e avokaturës. Në vitet 2013-2015 Edmond Ndou ka kryer detyrën si shef I regjistrimeve fillestare pranë zyrës së pasurisë së palueshme Shkodër, ndërsa në vitin 2017 është caktuar drejtori kësaj zyre, po në këtë vit u regjistrua në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kandidat për deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Në vijim dhe deri në ditët e sotme, Ndou është drejtori I TV1 Channel Shkodër, ndërkohë që ju akordua titulli ambasadori I paqes botërore nga Komiteti Botëror I Paqes, krijuar në bazen të Zvicrës në mars të vitit 1997.